Detajet e reja kanë dalë në dritë nga ekzekutimi i 46 vjeçarit Bardhok Planaj, i njohur si Kumbari i Shkodrës. Burime për gazetën Panorama bëjnë me dije se mbi 120 plumba automatiku janë zbrazur mbi makinën e viktimës, ndërsa raportohet se mbi 20 plumba përfunduan në trupin e Kumbarit, duke e lënë të vdekur në vend. Sipas ekspertëve hetimor, kjo është një prej vrasjeve më të mirë organizuara në Shkodër. Mësohet se një makinë tip Passat me targa italiane ka pritur poshtë shtëpisë së Bardhok Planajt në hyrje të rrugës Shkodër-Koplik dhe sapo ai ka hipur në mjet, pas pak metrash është qelluar me breshëri automatiku. Dyshohet se kanë qenë dy persona që kanë qelluar me automatik Kalashnikov pa pushim ndaj Bardhok Planajt, i cili lëvizte me një mjet tip Range Rover ngjyrë të zezë. Autorët kanë qelluar objektivin e tyre rreth orës 21 të mbrëmjes së të dielës, pasi e ndoqën për rreth 150 metra. Pasi humbi kontrollin, makina e viktimës është përplasur në oborrin e një biznesi. Menjëherë pas krimit, autorët ende të pa identifikuar janë futur në një rrugicë dytësore pak metra nga vendi i ngjarjes në aksin Shkodër-Koplik dhe kanë ndjekur mjetin e tyre e më pas janë larguar. Dyshohet që vrasja është kryer nga vrasës me pagesë, ndërsa nuk dihet ende se kush janë ekzekutorët apo porositësit e krimit. Bardhok Planaj, i cili njihej me novkën Kumbari, është dënuar me burgim në 2014 nga gjykata e rrethit Shkodër për 3 vepra penale: pastrim parash, falsifikim dokumentesh dhe ndërtim pa leje. Aso kohë, gjykata e rrethit të Shkodrës vendosi të sekuestrojë një pallat 10 katësh në pronësi të tij, që kapte vlerën e 2 milionë eurove. Gjithashtu, Bardhok Planaj ishte i skeduar nga policia si një person që merrej me trafikimin e lëndëve narkotike.